Prej muajit shkurt banorët e ish zonës industriale në Lezhë janë ngritur në protest për të kërkuar zgjidhje të situatës së krijuar nga ndotja që shkakton fabrika e përpunimit të mbetjeve me origjinë shtazore. Në stinën e verës situata shfaqet edhe më e rëndë, ndaj ata janë rikthyer në tubim duke paralajmëruar se nuk do të ndalen. Do vijojmë me vile do të shkallëzojmë çdo ditë e mundësi të ka mundësi të ta bllokojmë rrugën këtu edhe atje. Ka dy hyrje të fabrikës. Ne në çfarë nuk merrem mosha, protestat do vazhdojnë deri në fund. Ai do ta rregulloj. Po do ta rregulloj është çfarë do thotë do ta rregulloj? Do thotë shumë gjëra, do thotë kush gjë. Çu se ka rregullu, çfarë po pret? Do ta rregulloj, do ta rregulloj, do thotë sot 5 vjet. Po s'po jetoj kështu. Fabrika e përpunimit të mbetjeve me origjinë shtazore është vënë në funksion pak muaj më parë dhe drejtuesit e kompanisë pretendojnë se i plotësojnë të gjitha standardet e europiane.